këtu kemi një parti, që ndallim nga partia jonë që është ka një program, ka një udhëheqës se Edi Ramën, ka një logo, këtë trëndafilin me grusht, ka një emër, Partia Socialiste, ata s'din kë kanë udhëheqës. Ata nuk din çfarë emri kanë, se çdo palë zgjedhje dyshon emri. Dhe nuk din çfarë logo kanë, se çdo palë zgjedhje zgjedhin logo tjetër. Po mbi të gjitha kanë disa projekte. Tek vendi që tashmë i kanë gënyer njerëzit, si Shkodra, nuk thon dot ato buzi fale se duhet ta bëjnë. Kështu që kanë një program për ata që i kanë gënyer dhe një për ata që duhet me gënyu. Po unë besoj që Tirana tortën falas nuk e ha më. Se e provuam një herë tortën falas do bëm gazi botës. Tirana gropat ke sheshi Skënderbej që ju referua Elva nuk i bën më. Se e provuam gropën e Aidin Sejdis edhe nuk është se na doli shumë mirë në mes Tiranës. Tirana nën kalimet i ka pas dhe do t'i ketë, po kur Tirana ndërtonte me Edi Ramën zogun e zi, gjëja e parë që këta bënë shkon dhe prishën nën kalimin. Këta që sot sillen si dashnorë të nën kalimeve. I pam që i bënë nën kalimit tek sheshi Shqiponja ke Astiri ku u bllokuam 3 vjet. Ndaj, siç thot ajo shpreha, më gënjeve një herë, haram e paç. Më gënjeve 2 herë, halal e paç, se i bie që jam unë problemi. Tirana 2 herë nuk gënjehet më. Tirana ka vendosur teci vetëm përpara dhe Tirana ka kuptuar që koha e sudes, koha e atyre që na fliqën me tortën, koha e atyre që flinin gjumë bashki dhe banjon e vadisin me saplake, është një kohë që nuk vjen më. Dhe qyteti ynë e ka ndarë mendjen. Ne do të shkojmë vetëm përpara. Por nuk duhet sillemi sikur nuk kemi kundërshtar. Edhe drejt afat mirë kundërshtarët janë të vegjël, të padukshëm, po janë problematik. Edhe pse sot janë pak janë problematik, për gjithë çunat pa ashtu që ishin ca nga çunat e judos dhe të boksit, një kundërshtar bëhet problematik kur ti e fut në qoshe, se nuk ka rrugë dalje dhe sillet keq, bën gabime. Sot kemi një kundërshtar që financohet nga rusët. Ky është një gabim i pafalshëm. Ti jesh kryetare partije si Monika Kryemadhi dhe do të vinë para nga rusët çdo muaj dhe thua që është rastësi. Ky është një gabim i pa falqëm për 2023-in. Ti nuk mund të hash bukën Amerikës dhe të bësh duanë rusëve. Ti nuk mund thua që je pro-perëndimi dhe ndërkohë të financohesh nga rusët. Ti nuk mund thua që është rastësi. Si ka mundësi që bingo, kjo rastësi, kjo loto, nuk i bia asnjërit prej nesh këtu? Si ka mundësi asnjëri nuk gjen mijëra euro nga rusët llogarinë e vet bankare? Si ka mundësi që kjo lotari i bie çdo muaj vetëm Ilir Metës dhe Monikës? Sali Berisha sot është non grata se cili prej nesh mbaroi ky takim mund nëse do të shkoj në aeroport dhe të fluturoj ku ti do i qefi. Përveç se kur e ke emrin Sali Berisha. Pra miqtë mi, ajo shpreha kërcen nga Belaja s'ka dal kot. Këta të dy po bëjnë një tango të Belas. Janë të dy në hall, njëri ka dal sigurim si shtetit, Fuksi Lagjës, ai 20 lekshi që spiononte shokët për antena, spiononte shokët për gjithë paknajsitë. Dhe është bërë bashk me ish komunistin më të poshtër. Thoshte Vaslav Aveli, ndoshta komunistët janë të këqinj. Po dikush janë më të poshtrit? Ish komunistët që cilët që kur janë antikomunistë. Ky është Saliu me Ilirin.